Ishar, ndërkaq duhet ndalem edhe tek ndërkombëtarët ku ditën e sotme kanë filluar edhe mbështetje ndaj deputetes britanike, por nga ana tjetër kemi edhe akuzat e presidentit serbis Aleksandar Vučić ndaj deputetes kërë. Cili është mendimi juaj? Mendimi ynë është që këtu duhet të bëhet një hetim i fuqishëm kosovare ndërkombëtar, dhe që kjo çështje të dëshmohet, ka njerëz në veri të Kosovës të cilët neve na kanë treguar për atë armatim që ka arrit në neve si institut, themi, kemë burimet e tona, që na kanë treguar që ka pasur armatim në kisha ortodokse, dhe duhet ata njerëz të intervistohen, që tregojnë se çfarë forme kanë hyrë, dhe kur ato armë janë larguar nga kishat, për arsye se me siguri që kur ambasadoria britaneze, e cila ka marrë mbështetje natyrisht nga parlamenti i Britanisë madhe, që ti mundësohet asaj që ti kjetë dëshmitun, besoj që ajo i ka dëshmit e veta për këto çështje, por duhet jemi shumë të detajzuar dhe preciz dhe konciz lidhur me këtë çështje, për arsye se në këshillin e sigurimit, ata që përkërkon Serbia tash të mbahat, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për kthimin e rezolutës 1244 në Kosovë, me theks të veçantë në veri të Kosovës, duhet jemi të kujdesshëm, sepse parimisht këto çështje e bëjnë që kanë të bëjnë me procesin e kësaj të çështjeve.